Bebi Regja mbëri në bubq. Ky është plani kryesor. Siç edhe kishte premtuar Bebe Regja sapo ka mbërritur në bubq pranë banorëve të prekur nga tërmeti. Në shoqërinë e Bebes është dhe Beska Llaku, i cili ka bërë të ditur gjerësisht që është rritur në fshatin Bubq dhe për këtë arsye ka një lidhje më të ngushtë. Kur i kam dëgjuar lajmet, zemra më shtyr pasi që jam shqiptare, babai im është shqiptar dhe është shumë e rëndësishme për mua që të mbështes vendin prej nga jam. Plani im kryesor është që të vetë dijsoj njerëzit në të gjithë botën për atë se çfarë ka ndodhur. Mendoj se kjo është shumë e rëndësishme. Gjithashtu kam bledhur para me disa nga fansat e mi dhe qëllimi im është që të ndërtoj disa shtëpi dhe të ndihmoj disa njerëz. Pra të jem pjesë e gjithë procesit të siguroj që parat po shkojnë në vend të duhur e disa njerëz kanë shtëpi në të cilat mund të jetojnë. Është shprehur Bebe për mikrofonat shqiptarë.